Njoftohem se është duke folur zoti Berisha tani për gazetarët. E ndjekim. Është një nga ditët më të shëmtuara në historinë e parlamentarizmit. Sot, ndërtesa e parlamentit u shndrua në një repart policor garde. Bla me gardisht, naturisht të urdhruar, sa ata nuk kanë një dëshirë. Por kur në njerë kjo nërtes, përveç kohës e ndërhorës, nuk ka qene pushtuar nga çizmet e policisë dhe gardës. Një akt i turpshëm, një akt i shëmtuar. Deputet të opozitës, kryetarja e ashtu quajtur, krijoi një përpjekje e cila do hetohet në mënyrë më të holësishme sepse mbylli derën në një kohë kur 5-6 prej tyre ishin në ascensor dhe në ascensor në katë katërt, që ndaj çdo avarie mund të përfundonin në katë parë me urdhër të saj. Kjo është turp i madh. Ky tregon se parlamenti ka humbur çdo të drejtë sfunksionuari në këtë mënyrë. Tregon se Edi Rama e ka shtrua në një bunker një lloj, sikur në këtë ndërtesë qeverisnin etrit e tij barbar, Enver Hoxha e Spiro Koleka. Por nga ana tjetër, shënohet një rekord tjetër i zi në historinë e parlamentit, një dhunim flagrant i kushtetutës me buxhetin. A mund të imagjinojnë shqiptarët se kanë kaluar në klandestinitet për miratim në buxhetit? Në vend të një seance të hapur, në vend të një konsulte të gjerë me grupet e interesit, për të gjithë zërat e buxhetit, ata e mbyllën debatin dhe kaluan në një klub të se si quhet Kotoni, apo nuk e kam parasysh, kaluan në një klub dhe aty shkoni ju lutem filmoni, aty po miratojnë buxhetin në mënyrën më të papërgjegjshme qesharake. Sikundër, prapë në kundërshtim me kushtetutën, kanë vendosur pa punojës të Ministrisë Financave të punojnë online. Komisioni zhvendos në orën 4 online, zoti Berisha. Pun e cila online do të thotë dy kondita, luftë ose epidemi. Asnjëra nga konditat nuk plotësohet, por këta nuk kanë ligj as moral, nuk njohin asgjë. Ndaj dhe pra shënon kjo ditë rekordet më të zeza në historinë e parlamentarizmit. Opozita është në këmbë. Opozita është në këmbë dhe absolutisht vetëm rikthimi i të drejtave të plota kushtetuese. Nuk ka asnjë lloj negociate tjetër posa u rikthyen një nga një ato që janë mohuar gjatë 2 viteve opozitës. Në kushtet që protesta ajo rezultoi nuk u arrit qëllimi me këtë protestë pas edhe sot mendoj unë për ata që njohin funksionimin e parlamentit. Unë kam këtu mrapa Mohamed Velini, cili është plotësisht dakord. Jo që s'u arrit, po opozita te i kaloi çdo parashikim në qoftë se kaloi në klandestinitet, në qoftë se përfunojnë në klube dhe mejhane, në qoftë se shkelin kushtetutën. Unë nuk besoj se ka një eficiencë më të madhe kjo lëvizje opozitës. Ndresa ju e sot përfundon këtu apo do të vazhdoni të qëndroni në klube? Nuk ka të ndaluar. Është betej pakthim. Këte ta kemi shumë të qartë. Ditën e nesërme. Pra, keni pati kombinim me deputetët për seancën e nesërme? Po çfarë bëjmë ne aty tani? Deputetët e përjashtuar do tentojnë të vinë në seancë? Do jeni aty.
do shifnin çdo gjë. Do ta se ne do jem. Tani ju lutem shumë. Mos më bëni të ekspozoj projektin për nesër. Mirë pas. Urdhroni. Ju thënë që i hapur me media, tregoni çdo gjë. Po po. Po po, problemi është se ja se si veprojnë, shkojnë në klube për të për në mejhane për të miratuar buxhetin, po s'ka gjë më që shaken botë kjo amta, po gjëja më më jo serioze që mund ndodh. Po shihoni në ëmbëlsirë zoti Berisha. Urdhë? Po shihoni në ëmbëlsirë. Jo, po shihoni në ëmbëlsirë, po po. Janë afër partisë bashkë. Janë afër fundit. Specialitetet e gardës do të jenë ditën e nesër, më janë thirrur në posaçërisht për seancën e nesër me zoti Berisha. Qytetarë dhe qytetarë ju ftoj ta ndiqni. Kan mobilizuar, kanë mobilizuar me të katër repartit e gardës, por ne jemi, ne qëndrojmë pal kundur në vendimet tona në mbrojtjen e të drejtave të cilat janë personale, janë të drejta për çdo qytetar opozitar. Ai ka patur guximin të votoj kundër qeverisë dhe qeveria kërkon të konfiskoj të drejtat e ti duke u mohuar çdo mundësi për fajsimi kushtetues zgjedhjeve opozitar shqiptar. Zoti Berisha, pse po nguroni që të rrisni në mbështetje qytetarët? Absolutisht, ora po afron dhe qytetarët me zi po presin dhe u garantoj se kjo lëvizje, kjo betej pa kthim do kurorzohet me sukses të plot nga lëvizja e fuqishme qytetare shqiptarve ndaj këtij regjimi. Faleminderit.